Partia Demokratike Kosovës ka mbajtur mbledhjen e përbashkët në mes kryesisë dhe grupit parlamentar, ku është diskutuar për situatën aktuale politike në vend dhe koordinimin e agendave të brendshme politike dhe legislative të PDK-s në fillim të sesionit vjeshtor të Kuvendit Kosovës. Edhe njëherë në vazhdim e keqqeverisjes dhe veprimeve jo të përgjegjshme të qeverisë Kurti, Partia Demokratike e Kosovës shprehu shqetësimin e saj në lidhje me thellimin e krizës politike, ekonomike dhe sociale, thuhet në njoftimin për media. Po sipas njoftimit, skandalet dhe aferat e një pasqyshme të qeverisë Kurti, nga arsimi, ekonomia, shëndetësia, drejtësia deri te diplomacia, po përkeqësojnë çdo ditë mirëqenien e qytetarëve dhe pozicionimin e shtetit Kosovës. Për PDK-n kjo qeveri tashme ka humbur çdo kredibilitet dhe nevoja për të rikthyer të qytetarët përmes zgjedhjeve të parakoshme është e domosdoshme. Po ashtu në njoftim thuhet se PDK-ja përmes të gjitha organeve dhe zyrtarëve të saj, në të gjitha platformat e posaçërisht në Kuvendin e Kosovës, mbetet angazhuar që të mbrojë ligjshmërinë, interesin e shtetit dhe të qytetarëve.